Në tingujt e pianos së Lambert Jurgandzhit, Kadiu Group ka mirëpritur të ftuarit në festën e 30 vjetorit të krijimit. Festë që rezervoi surpriza të një pasnjëshme gjatë gjithë mbrëmjes së të shtunës. Themeluesi i kompanisë Leonard Kadiu në fjalën e tij, tha se po festojnë të shkuarën e suksesshme me aspirat të ndritur për të ardhmen. Cili është sekreti i suksesit ton? Për mua janë njerëzit, njerëzit dhe njerëzit. Trajnimi i vazhdueshëm, trajnim dinjitos nga ana financiare, korrekësia me punëtorët e huaj, komunikimi i likuidimit në kohë i faturave. I shtrirë të gjithë Shqipërinë dhe Kosovën me më shumë se 34 dyqane dhe mbi 400 punonjës, Kadiu është sot një nga kompanitë lider, e cila ofron mbi 60.000 produkte të pjesëve të këmbimit për automjetet dhe pajisje për serviset. Në festën e Kadiu Group nuk munguan as falënderimet edhe për bashkëpunëtorët e huaj. Themeluesi i kompanisë zbuloi edhe planet e së ardhmes. Vazhdimi dhe konsolidimi i pozitave në treg, menaxhim modern sinkron me trendin evropian të drejtimit të kompanive të ngjashme. Fokusi i madh është në tregtimin e pjesëve të servisit dhe trajtimin të vazhdueshëm për ta, për të rritur më shumë përfitimet e serviseve tona. I pranishëm në festën e 30 vjetorit të një prej kompanive më të mëdha në fushën e automjeteve dhe shërbimeve të tyre, ishin edhe bashkëpunëtorë dhe biznesmen të tjerë shqiptar. Kadiu e nisi rrugëtimin e tij 30 vite më parë me thishin dyqan të vogël pjesësh këmbimi. Tani ka zgjeruar kompaninë e tij duke përmbushur të gjitha kërkesat për çdo servis.